Përshëndetje gjithëve, mirë se u rikthyet në kanalin tim. Atëherë sot, siç mund ta shikoni nga thumbnail, do ju tregoj se si ne mund të hapim një account me LEUPAY. Por përpara se të fillojmë, si gjithmonë, nëse nuk e keni bërë, mos harroni që të bëheni subscribe ose të regjistroni në kanalin tim, po ashtu aktivizoni edhe post notification në mënyrë që të merrni njoftimin automatik sa herë që unë nxjerr një video të re dhe kështu nuk do humbni asnjë nga videot e mia. Po ashtu mos harroni që të bëni edhe like edhe share videove, pasi do më ndihmonte jashtë mase. Okej, praktikisht para se të fillojmë, dua të bëj një përmbledhje shumë të shkurtër se çfarë është LEUPAY dhe pse ne mund të kemi nevojë për LEUPAY. Atëherë praktikisht LEUPAY është një faqe online e cila na ofron mundësinë të gjithë ne që nuk bëjmë pjesë në komunitetin evropian, që nëpërmjet kësaj faqe, duke u regjistruar në këtë faqe, ne të kemi mundësi që të hapim një llogari bankare online, normalisht pasi këto nuk kanë një bankë fizike. Në këtë mënyrë ne kemi mundësi që të hapim një llogari bankare online, duke pasur të gjithë të drejtat që ka një person I cili bën pjesë në komunitetin evropian. Dhe praktikisht ajo nga e cila ne do përfitojmë shumë nga kjo llogari bankare ose mund të përfitojmë shumë nga kjo llogari bankare online me LEUPAY është hapja ose posedimi I një llogarie ku ne mund të shfrytëzojmë SEPA agreement. Dhe për gjithë ato që nuk e dinë, SEPA agreement është një le të themi një marrëveshje bashkëpunimi e bankave brenda komunitetit evropian, ndoshta mund të ketë edhe banka jashtë komunitetit evropian, patjetër, pasi është një ndër veprim bankar dhe praktikisht nëpërmjet këtij bashkëpunimi, këtij agreement ose siç quhet SEPA agreement ndryshe, të gjithë përdorruesit ose përdorruesit që bëjnë pjesë në këtë SEPA agreement kanë mundësi që të bëjnë transaksione shumë më të shpejta se sa transaksionet e thjeshta që përdorim ne për shembull në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, që janë transaksionet me SWIFT ose më saktë transaksionet internacionale nëpërmjet SWIFT code. Me anë të SEPA agreement janë shumë më të shpejta, kushtojnë shumë më pak dhe po ashtu janë shumë më të sigurta. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, siç thash, për ne që nuk kemi mundësi të bëjmë ose të kemi një llogari që përfshihet në SEPA agreement, LEUPAY na ofron këtë mundësi. Tani lind pyetja normalisht se pse kemi ne nevojë për një account të tillë. Normalisht unë siç e dini tashmë bëj pjesë në crypto world, në botën e kriptomonedhave dhe një ndër problemet kryesore që has çdo ditë normalisht, por patjetër që edhe ju I hasni, por normalisht që ka edhe të tjerë përveç nesh, domethënë përveç Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë, praktikisht janë të gjitha ato shtete që nuk bëjnë pjesë në SEPA agreement dhe problemi kryesor normalisht është ai I nxjerrjes së fitimeve nga kriptot që ne përdorim, ose më saktë le të themi I nxjerrjes së parave që ne marrim nga kriptot ose nga shitja e kriptove e monedhave digjitale që ne kemi. Dhe praktikisht problemi qëndron në faktin se ne duke qenë se kemi akses vetëm me SWIFT code, ka shumë pak crypto exchange që ofrojnë një shërbim të tillë. Në dijenin time është vetëm Bitstamp për momentin që suporton Shqipërinë, Kosovën dhe Maqedoninë në lidhje me transfertën e parave me SWIFT code, që do të thotë ne nëse kthejmë para monedha digjitale le të themi në para në Bitstamp, kemi mundësi që nga Bitstampi të dërgojmë parat në llogarinë tonë bankare që kemi në Shqipëri, Kosovë ose Maqedoni me anë të SWIFT code. Por tashmë siç e dim, SWIFT code është një procedurë dërgimi parash ose marrjes parave në këtë rast për ne shumë e kushtueshme, sidomos për ato që kanë shumat vogla, sepse nëse kemi shumat mëdha nuk është se ndikon aq shumë, por dihet që kemi nevojë edhe për shumat vogla dhe duke qenë shumë e kushtueshme e bën jo eficiente mënyrën e tërheqjes së parave me SWIFT code, por përveç se është e kushtueshme, patjetër që është edhe një procedurë shumë e zgjatur, pasi mund të shkojë të paktën nga 5 ditë deri në më shumë se një javë derisa ne të marrim parat tona. Dhe praktikisht kjo është një gjë goxha limituese, le të themi, goxha
që na pengon goxha, le të themi, në lidhje me tërheqjen e parave tona, nëse duam të tërheqim para, sidomos nëse kemi nevojë që të tërheqim para në mënyrë të shpejtë. Dhe praktikisht duke mos pasur akses në SEPA agreement shtetet tona, normalisht që ne jemi detyruar që të përdorim vetëm kartat e kreditit, por siç dihet kartat e kreditit paktën në Shqipëri janë relativisht të kushtueshme, patjetër që duhet shkosh fizikisht aty që të bësh një rimbushje nëse do të blesh, ose duhet i kalosh nga llogaria jote bankare, pastaj nëse i tërheq në kartën tënde të kreditit parat nga crypto exchange-et, edhe ky është një numër shumë i limituar i crypto exchange-eve që ofron këtë shërbim për Kosovën, Shqipërinë dhe Maqedoninë të paktën. Me sa di unë është vetëm CEX-i për momentin, nuk di ndonjë crypto exchange tjetër që të ofrojë mundësinë e nxjerrjes së parave tona me karta krediti. Dhe praktikisht që mos e zgjas shumë, ky është problemi kryesor, dhe vendosa që të hap accountin LEUPAY, pasi edhe me një sugjerim të një ndjekësit tim i cili e kishte përdorur këtë LEUPAY dhe thotë që është goxha i mirë, funksionon, është i sigurt. Dhe unë patjetër që i hodha një sy dhe duke studiuar pak LEUPAY pash që çdo gjë ishte falas, do me thënë ne kemi mundësi që të hapim sa herë të duam accounte me LEUPAY falas pa asnjë pagesë, por ajo çfarë është më e mira dhe ajo çfarë më shtyu mua që të hap një account në LEUPAY është sepse me hapjen e një accounti këtu ne kemi mundësi që të marrim dy Visa debit card ose dy debit card të Visa, dhe praktikisht me këtë debit card ne mund ta përdorim kudo, për blerje online, për pagesa në POS, për blerje të shpejta në dyqane ku pranohet Visa, ose praktikisht kudo që pranohet Visa, dhe është një gjë shumë e mirë. Por patjetër që me këto karta kemi mundësi që të bëjmë edhe tërheqje cash në ATM-t të cilat normalisht suportojnë Visa, por siç e dim, ATM-t e bankave suportojnë, të gjitha suportojnë Visa debit card. Dhe kjo është një mënyrë shumë e mirë dhe e shpejtë për ne, të paktën që nuk bën pjesë në SEPA agreement, në mënyrë që të kemi mundësi që të tërheqim parat tona në mënyrë të shpejtë, le të themi. Por duhet keni një gjë parasysh, sepse LEUPAY, siç thash, është një faqe që ofron një llogari bankare, njësoj si të jemi në komunitetin evropian, por ama nuk mund të ktheni direkt kriptomonedhat tuaja në LEUPAY dhe ti ktheni pastaj ato në euro ose dollar dhe ti merrni. Por duhet ti dërgoni para tek LEUPAY në monedhën të cilën ju dëshironi të merrni, për shembull euro ose dollar, që do të thotë, nëse ju keni kripto të zëm në CX ose te Kraken ose te Coinbase, shëndsika, duhet fillimisht t'i ktheni monedhat tuaja në euro ose dollar brenda atij exchange-i, do të thonë ti keni euro ose dollar, jo kriptomonedha, pastaj ato euro ose dollar t'i dërgoni tek accounti juaj i LEUPAY në mënyrë që pastaj të keni mundësi t'i dërgoni në llogarinë tuaj bankare që keni në vendin tuaj, ose direkt t'i merrni me kartën e kreditit që ofron LEUPAY. Okej, atëherë u zgjata pak në hyrje, për ta do mundohem ta bëj sa më të shkurtër, kuptohet, dhe sa më të kuptueshme. LEUPAY, kjo është faqja kryesore e LEUPAY, www.leupay.eu. Kujdes, gjithmonë kujdes me adresat online. Mundoni që të përdorni LEUPAY nëse vendosni të hapni një account të tillë vetëm në kompjuterin tuaj, vetëm në internetin tuaj, mos e përdorni në Wi-Fi të jashtëm ose në kompjuterat e jashtme, pasi mund të bini në një phishing site ose në një phishing Wi-Fi, ku i dihet. Kështu që për çështje sigurie, pasi praktikisht kjo është një llogari bankare që ne duam të japim. Dhe një gjë tjetër para se të fillojmë, unë nuk e di me sigurinë 100% nëse kjo gjë do funksionoj, jam vetëm me fjalën që më ka thënë një ndjekësi im që funksionon dhe ne mund t'i marrim parat e kriptomonedhave tona nëpërmjet këtij accounti, dhe praktikisht me sa thuhet është e mundur gjë e tillë, por gjithsesi nuk e din 100% sigurt nëse do funksionojë, dhe praktikisht nuk po u them që ju të zhyteni dhe të shkoni të hapni dhe të fusni parat tuaja në këtë faqe, pasi unë kam parë ca reviews dhe të them drejtën ka edhe review negative nga përdoruesit e LEUPAY, nuk është se ka vetëm pozitive, gjithsesi shumica janë pozitive, dhe review negative që ekziston për LEUPAY
mund të them që të paktën mbi 80% atyre që kanë parë unë që janë negative kanë të bëjnë thjesht me suportin e LEUPay. Por kjo që kanë parë unë ka ndodhur para të paktën 3-4 muajsh dhe ndoshta sot pas 3-4 muajsh ndoshta LEUPay mund ta ketë zgjidhur çështjen e suportit, pasi kuptohet që çdo kompani mund shtohet, mund të përmirësojë shërbimin e saj me kalimin e kohës. Ka shumë pak review negative që kanë të bëjnë me çështje monetare, do me thënë që nuk mund të kenë akses tek fondet e tyre ose që mund t'ju jenë bllokuar për çështje të ndryshme. Janë shumë të pakta këto raste. Kështu që gjithsesi nuk mund të përjashtohet që edhe ne mund të kemi ndonjë delay ose ndonjë çështje negative në lidhje me këtë. Gjithsesi, unë do ju tregoj të gjithë procedurën time, do ju tregoj atë çfarë unë bëj, por kjo nuk do thotë që edhe ju të bëni të njëjtën gjë 100%. Dhe për të vazhduar, pasi e zgjata me të vërtet shumë, atëherë pasi shkojmë tek faqja kryesore e LEUPay, le të themi diçka të përgjithshme, siç mund ta shikoni, free Visa Card, mund të marrim 2 Visa Card falas dhe mund t'i përdorim me 2 monedha të ndryshme. Unë kam vendosur që të marr një në euro dhe një në dollar, që do të thotë unë do marr praktikisht 2 karta fizike. Si që shikoni këtu, këto janë kartat dhe një do e kem në dollar dhe një do e kem në euro, dhe me këto karta pastaj do i përdor për pjesën time, mund t'i përdor për tërheqje cash, nëse do kem nevojë për para cash, mund t'i përdor, por unë besoj që do i përdor në përgjithësi për pak për tërheqje cash dhe pjesa tjetër do jetë për blerje online, pasi unë bëj goxha blerje online dhe pagesa normalisht aty ku pranohet Visa Debit Card. Atëherë, përveç kartave, normalisht me krijimin e një accounti në LEUPay, ne marrim një llogari bankare IBAN full function, do të thonë njësoj siç hapim një llogari bankare në bankën tonë lokale, vetëm siç thash kjo është online, nuk kemi një bankë fizike. Por e mira e kësaj është se ne mund të hapim disa llogari në disa monedha të ndryshme dhe kjo është një gjë shumë e mirë, çdo gjë është falas, mund të hapësh llogari sa të duash, mund të mbyllësh kur të duash, përsëri gjithmonë pasi krijohet accounti. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, dhe po të shkojmë më poshtë, mund të shohim që kemi mundësi që ta aksesojmë normalisht llogarinë tonë tek LEUPay nga device të ndryshëm, nga telefoni, nga kompjuteri etj. Siç e shikojmë, kemi free Visa Card, siç tham, kemi transferta të pranueshme, le të themi, por kjo varet nga banka ku ju jeni. Me tarifat që ka LEUPay, unë kam konstatuar që në krahasim me Shqipërinë tarifat janë shumë më të ulta me LEUPay, dhe po ashtu nuk kemi asnjë mirëmbajtje mujore, siç ndodh me bankat tona lokale që kanë mirëmbajtje mujore, kanë mirëmbajtje për kartat e kreditit, për kartat e debitit. Gjithsesi kjo varet nga bankat, por unë besoj që gjitha bankat në Shqipëri i kanë këto fisk, këtu nuk i kemi, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Dhe ajo, siç u thash, çfarë unë dua ta përdor më shumë këtë account janë kartat e kreditit, siç mund ta shikoni, mbi 20 milion merkant ose dyqane e pranojnë këtë kartë normalisht, pasi është Visa. Me sa di unë nuk kam bërë një research, por besoj që kanë një licencë të rregullt me Visa, pasi nuk është e mundur që të dalë një logo e tillë nëse nuk do ishte e vërtet. Unë kam parë edhe karta fizike të LEUPay, kështu që deri në këto moment është çdo gjë legit, domethënë e rregullt. Dhe pastaj, siç u thash, kemi llogari internacionale falas, domethënë llogari IBAN me mbi 10 monedha të ndryshme mund t'i përdorim, varet nga shteti ku ju jeni, dhe mund të bëjmë transferta instantane nëpërmjet accounteve LEUPay, domethënë nga accounti im LEUPay mund të dërgoj tek një account tjetër LEUPay në mënyrë instantane, të shpejtë, me kosto shumë të ulta që fillojnë nga 10 centezimi. Po ashtu mund të bëjmë edhe transferta në llogari bankare të bankave tona lokale, domethënë kemi interaktivitet patjetër, domethënë mund të bëjmë transferta nga banka jon tek LEUPay ose nga LEUPay tek banka jon, gjë që ne që përdorim kripto mund ta përdorim patjetër, dhe këtë gjë mund ta bëjmë, por ajo çfarë na intereson që këtë gjë tashmë mund ta bëjmë
nëpërmjet accounteve SEPA, dhe kjo na intereson sepse shumica, le të themi, e crypto exchange-eve e suportojnë SEPA agreement, dhe kjo është një gjë shumë e mirë, pasi nëse ne vendosim që të marrim paratë tona nga kriptomonedhat nëpërmjet SEPA agreement, ne shesim monedat tona në crypto exchange, pastaj nga crypto exchange në LEUPay i kalojmë me shumë pak kosto dhe maksimumi në 1 ose 2 ditë kalojmë parat në llogarinë tonë LEUPay. Pastaj, nëpërmjet llogarisë tonë LEUPay kemi dy mundësi: ose i transferojmë nga LEUPay në llogarinë tonë bankare, nëpërmjet Swift code ose SEPA agreement nëse kemi SEPA agreement, por mund të bëhesh direkt, nuk ka nevojë të kaloj tek LEUPay. Por gjithashtu nëpërmjet kartave tona të debitit që do marrim nga LEUPay mund të bëjmë tërheqje cash në ATM ose ku mund të tërheqim me Visa debit card. Dhe gjithashtu mund të bëjmë edhe veprime të tjera nëpërmjet llogarisë tonë LEUPay, top up, për shembull rimbushje e celularit nëse suportohet, por kjo varet nga shteti ku jemi, këtë do e shikojmë më vonë. Dhe patjetër, siç tha, mund të bëjmë pagesa online si me kartat e debitit, po ashtu edhe nëpërmjet aplikacionit të dedikuar që ka LEUPay. Që do thotë LEUPay ka edhe aplikacion për telefonin ton në Google Play ose App Store, siç e tham në fillim, që mund ta përdorim në shumë pajisje. Atëherë, le të shkojmë tek kartat, ajo çfarë na intereson, dhe të shohim diçka të shpejt. Si që shikoni, mund të marrim dy karta free, ndoshta mund të marrim dhe më shumë se 2, nuk e di, por ndoshta e treta mund të jetë me pagesë, por gjithsesi nuk besoj se do ju duhen më shumë se 2 karta në 2 monedha të ndryshme. Dhe praktikisht kemi mundësi që t'i blokojmë, t'i blokojmë nga një ATM ose nga një post station. Gjithashtu mund të bëjmë online transaction, mund t'i aktivizojmë ose që aktivizojmë, kjo është për çështje sigurie, kuptohet. Mund të caktojmë limite, natyrisht që ka limite edhe vetë faqja, por besoj që janë të mjaftueshme. Normalisht mund të marrim edhe notification nëse e duam diçka të tillë. Dhe pastaj kemi transferta që ne mund të bëjmë, siç thënë SEPA money transfer, kjo është ajo që na intereson më shumë. Swift money transfer mund të bëjmë edhe këto që kemi aktualisht ne në bankat tona lokale. Po ashtu siç tha, mund të bëjmë transferta nëpërmjet 2 userëve të LEUPay, transferta nëpërmjet mes accounteve tona, domethënë nëse kemi shumë accounte, për shembull unë do kem 1 në euro dhe 1 në dollar, dhe mund të bëj transferta nëpërmjet këtyre 2 accounteve, ti kthej nga euro në dollar ose nga dollar në euro, e kundërta, e njëjta gjë. Currency exchange, normalisht mund të kthejmë nga euro dollar ose dollar euro ose në një monedhë tjetër, British pound. Dhe mass payments që mund të bëjmë pagesa, siç tham. Okej, këtu kemi pyetjet të përgjithshme dhe këtu kemi edhe tarifat, mund të hidhni një sy. Atëherë vendosa që ta ndaj këtë video në 2 pjesë, pasi më doli shumë e gjatë, kështu që do ta mbyllim këtë pjesë të parë këtu, dhe praktikisht te kjo pjesë do gjejmë, siç tham, një shpjegim të përgjithshëm rreth LEUPay, dhe do vazhdojmë më pas me pjesën e dytë, ku do ju tregoj praktikisht se si mund të hapni një account me LEUPay. Dhe okay, e mbyllim këtu për kësaj radhe. Shumë faleminderit që më ndoqët, dhe shihemi në pjesën e dytë të kësaj video. Okay, ciao ciao.